qytetar të shumt, përfaqësues nga institucionet komunale të Gjilanit dhe familjar të tashmë të ndjerit Qerim Qoçajt, i cili humbi jetën tragjikisht nga aksidenti rënd në Gjilan, ishin mbledhur para shtëpisë së tij për t'i dhënë lamtumirën e fundit dhe e përcollën për në banesën e tij të fundit. Familjarët e Qerim Qoçajt kanë njoftuar se varrimi i të ndjerit bëhet në varrezat e hasit të Prizrenit, respektivisht në vendlindjen e të ndjerit. Me këtë rast, kryetari Haziri, i cili vizitoi familjen Qoçaj, tha se tashmë ky rast i aksidentit tragjik që ndodhi në Gjilan është i zbardhur nga mekanizmat përkatës. Është zbardhur rasti, është gati zbardhur, sepse fati ka dashë ne kemë bullu me kamera gjujtëse gjithë zonën e qytetit, në 97 pika dhe kjo zonë ka qenë mbulu me kamera, kështu që policia edhe prokuroria i ka bloku provat, ata janë të i pa krejt e curin aty në minutave horori që kemë kalu dje, ka qenë vërtet minuta të rëndë, Gjilani për gjak me blendumët dhe me vdekin e Qerim Qoçaj tashmë, por do të zbardhë që në shpejtë dhe zyrtarisht të dalin me komunikat. Për kryeshëndosh në familjen Qoçaj ishin edhe komandanti i stacionit policor në Gjilan, Alban Ramushi, bashkë me pjesëtar tjerë të policisë. Mumi me thurë sa do, po mbi gjithat, se shola ja ka vala dhe uve neve. Se u kohë një njëri që e ka një të shtetë, një njëri burë, një njëri mirë, një njëri bujarë, po ato që ka e në caktumë është problemë o mu bo. Ka që e një patkitësi për që u jeshtë, një aksidentit mërë shumë që kema mujtë me pësu shumë a shumë, po pas ka që e një kërë zhume që me dashmet njërin, me përthaku atë farë aksidenti që kënë qëtetu. Një dëshmitar okular i aksidentit të djeshëm, Shaban Terziu, tregoi për të merrin që kishte parë dje. Dë fatë në një fatkesi. Në kërë kom po ato të mjetarë me atë pjeshtronëve, me atë nga kjesë modën dhe të pra me thashë, nuk u menu që së këmë përëndim që po nuk është me ne eksplozive dhe po do me ne tup njëzve me bëmat vetër. Po me që thë tjaj shëqërës e s'ka qenë ashtu, po me ndimin të në të ndryshme, përzijen. Dhe aj kur ka arë këto para furët që që të ndjeri, cilë të shpejnë ngushlimë dhe këmë njëtë përse, me nishtë, po njërë zakon është njëri humon dhe kanë ndiku për të mien e shumë qytetarë dhe kanë ndimu njërë. Unë vetë jëmë konsumator të këta. Kër ka arë dhe ka rogë të ndjerin edhe ajo ditë që më do të pështoj se ashtë ka qenë fatkisia modë dhe sur miran. Ndryshe në ceremoninë e varrimit mori pjesë edhe kryetari i Gjilanit Lutfi Haziri, nën kryetari Arbër Ismaili si dhe bashkëpunëtor tjerë të ekzekutivit komunalit.